Ti prej vitit 2008 ke vendosur të jetosh në Shqipëri, po si është jeta tani që po jeton në Alpe, në Kelmend? Si është një ditë normale? Kelmend është shumë veçantë. Mm-hmm. Por Kelmend është i harruar. I harruar. Kelmend është krenari i Shqipërisë. Sive është tonë Alpëve të Shqiptar. Mm-hmm. Por në Kelmend për shumë njerëz është jetës afër i pamundur. Nuk ekziston se duhet institucioneve. Janë shumë fëmi se nuk kanë shkolla. Disa fëmi janë të jetës 3-4 orë me shku në shkolla, e në kamp, në midis ujku, në midis haklusha edhe zharpri. Mungoj të gjithaloj institucioneve. E ashtu fak keqësi, shumë rinis janë pashpresa edhe vetëm pravoj me ikë në emigrim. Ne kemi nevoja me dursu një shpresa të re. Se Alpëve të Shqiptar edhe në mënyrë të veçantë, Kelmend është perla i Shqipëri. Absolutisht, po sa e bukur është, aq edhe probleme ka. Po, për shfar është kaq bukur se identitet i zonës janë shoban bishkatar me tufat së tyre. Tufat vi, tufat derët, e ata janë të brojtur edhe mjedisis, janë të brojtur një mënyrë i jetës, se është shumë e rëndësishme për këtë botës moderne. Absolutisht. Tani, për gjitha problemet që ti i njeh shumë mirë, sepse jeton prej shumë vitesh atje, i ke vënë djeni, i ke thënë institucioneve, i ke bërë këto probleme me publike? Ne pravojmë të biseduar mas harani këtë zona. Por, është e vërtet se shumë të shqiptar në mënyrë të veçantë, qeveria është pa vedishme për problem se balafaqon. E këtë vjetë është një vjetë shumë veçantë, sepse këtë shenë 5 meter borë, ka shkak truar të gjitha infrastrukturës stan i qubanëve, vend shtrehim për baktive e tjera. Tash janë shumë qoban si janë të flet jashtë me bebe, në shpela, e tjera, sepse të gjitha këtë qenë ishka këtruar. E nuk interesohet as me një muar të qoban në punë i tyre, as tash se është një kriza klimatikja humanitar, me një muar se bjeshkimit është e mundur. Sa kohë të desh të mësoje Shqipen që kur ke ardhur, për sa kohë e mësove? Për sa vite? E mban mend? Jam halu të mësu gju Shqipen. Nuk e di në mënyrë perfekte. Ti nuk e di në mënyrë perfekte. Ne kemi dëgjuar, kemi parë, kemi takuar shumë tuaj Amerikan, po edhe nga pjesa të Europës, Gjerman që din Shqip, francez që di kaq mirë Shqip, edhe kuptohet kur e thua, unë nuk isha takuar, je e para. Kështu që të përgëzoj dhe të komplimentoj. Faleminderit për kompliment. Edhe faleminderit që ishe pjesë e Wake Up-it për të ngritur sa të pak zërin dhe për të ditur njerëzit që na ndjekin që në fakt një francez, një antropologe si ti, me kaq shumë vite në Shqipëri, e do vendin ku po qëndron, edhe ndoshta ke vendosur që do qëndrosh gjithmonë këtu apo do ikësh do vish? Jo, unë do qëndroj këtu. Nuk lëviz nga këtu. Unë lëviz për pak ditë. Ja, okay, Po, djerë kam ardhë nga Franca, se ka qenë për një javë në Francë. Ok, në regullë.